Pasi prokurori, publiku i desari i Prokurorisë Publike Themelore Shkup më 7 gusht të vitit 2016, u njoftua nga Ministria për punë të brëndshme, sektori për punë të brëndshme në Shkup, për viktimat në njërës nga përmbytje të cilët të ndodhen, a i dha të gjitha instruksionet të nevojshme në kuadrë të kompetencave të tij për veprim në ekipet policore në teren, sqarojnë nga Prokuroria Publike Republikës së Maqedonisë. Sqarojnë se në pajtim me ligjin për procedur penale neni 246 paragraf, Shqyrtimi dhe autopsia e një kufome ndërmeret kur ekziston dyshimi se vdekja është shkaktuar me vepër penale. Duke pasur parasysh atë që në rase nuk ekziston dyshimi për vepër të kryer penale, prokurori publik kompetent nuk dha urdhër për autopsi, por dha rekomandime që trupat e të vdekurve të dërgohen në morgu në butel për identifikim dhe më pas të dorëzohen familjeve për barim. Gjithsesi, sipas rekomandimeve të prokurorit publik, për çdo vdekje të kontestueshme dhe për personat për të cilët nuk mund të përcaktohet identiteti, ula mundësia që në mënyrë shtesë të bëhet autopsia, thon nga prokuroria Publike Republikës së Maqedonisë. Theksojnë se prokurori publik urdhëron autopsi vetëm në pajtim me ligjin për procedurë penale. Gjithsesi, atëherë kur ekziston dyshimi se vdekja është shkaktuar me vepër penale, ndërsa në pajtim me ligjin për mbrojtje shëndetësore, autopsi mund të kërkojnë edhe institucionet e tjera si dhe anëtarë të familjes së më të ngushtë.